Ma, se so që, që është... Shumë lajmë mëjë madhështë, shumë mëjë madhështë. Edhe nuk jemë të ka e bëjtë për kurejshtit qytetarëve, po sinqeresht po e thëmë që nuk dua ta marë autërsi e këti lajmi të bashkëpunimit të Lëvizis vetë dhe Radojqicit që nga filimi i mandatit qeverisë kurta. Pra bisita direkte, zonja kësore e linja me zonë Radojqicit të tjera? Bashkë me të tjera nga Lëvizia vetë nga ullheqja e Lëvizis vetë vendosje. Pra nuk është vetëm zonja kësore? Jo, nuk është, asë njëherë nuk është vetëm zonja kësori. Jo, pusori. në bisej direkte është kjo Jo, i idej... direkte. Në këtë rast, po bisej vetëm në juve, fsham, unë me juve, fëshamu, nëse e bëjmë një krasit. Unë autori, autori këti procesi, që është proces me, që ka marrë mandej kohje, e po duke që e ka fut lëvizin vëtë vendosi edhe kurtin në bërsh dherë në fëtë para rada i e që mandej ka vazhdu me këto borgje bë, e kushtëzimet për cilat flitet edhe në audio në qizime, të cilat kur jenë diskutu në grupë parlamentarë, asë njëherë nuk jenë thonë, hapër po ka posë indicje që po bohën kompromise edhe po shtyhen njerës, si kur antarë sërbë të bordit, drejtërve, aty ku kërkohet pranija e sërbëve në për e, pozicione u i jenë shty emrat të cilët realisht nuk jenë filtru nga grupi parlamentor ose nga njështë tjerë por e në orë direkt nga Mimoza Kusari. Sa këni qenë në kështu në përsa pranuar për grupin parlamentarit vë dhe vëndosjes, a keni pas në do një indicio, në do informacion që po diskutohet, ose ashtë përmendër në mbledhje, mundësia e diskutimit në mes të shefës të grupit parlamentarit vë dhe vëndosjes dhe zërtarëve tjerë me listën serbe? Jo, asë njëherë. Unë nuk para gjykoj që asë një nga antarët e grupit parlamentar, për jemi bindur, që asë takimin e fundit, kur ka hyjë simis që në zyrën e, e shefës e grupit parlamentar, e, 99% deputetve nuk e në të informun për një diskutim të mund shumë për qështjën e veteranve, apo për qështjën e gjukatës kushtetuse, antarit gjukatës kushtetuse. A ka pasë obligim, zërën e kusore Lila të jenë një promohet? Absolutisht, absolutisht, kjo është për tej, krejt kompetencave që mund të ketë një e, antari grupit parlamentar, si do mos kur të, Ajo nuk është fare vetë nuk ka qenë vetë nuk është vetë vendosje. Do thot ka manipulu gjithë grupin për me votu, e këtë manipulim mune e këmë shpërfaq me kurtin direkt për një antarë gjukatës kushtetuse, nuk duhet për mend e emrin. Ashtë një ajte për cilin jenë, kanë diskutuar apo jo? Jo, absolutisht jo. Ashtë tjetër, por Si do që tjetë, a dini përse është po. e rëndësishme kjo? E rëndësishme është që kërku ndihma e listës sërpska, për me eliminu njerës të kualifikuar me kredenciale të plota për me qenë antarë gjukatës kushtetuse edhe me vendos njerës të ofërt të cilin mund të dikohen nga kusari dhe të tjerët në gjukatën kushtetuse. Dhe të tentimi për me kapë gjukatën kushtetuse ka, thë, ka qenë në përmjet listët sërpska, dhe kjo është e papranushme, absolutisht e papranushme. Dhe të e bazit, një njeri që është që vlerësohet që ka integritet lartë dhe pesht madhe dhe fuqin e vedendosja është edhe Zotik Leo Kunjuf, sekretarja këta Aliko Vendit. Në kretë të sitatë, ku që ndrënaj, ka një hëri, ka pasur djeni, apo është anashkaluar? Edhe anashkaluat. Më thonë drejtën... Në këte komunikimin që ta tjotë në këtë trinomin, Zotik Kurti, Zone Kosare, Zone më të drejten, jam i bindur plëtsisht që arsyeja vetëm me pse Glau Konjufsa është aty ku është, është heshtja e tij. Jo pjesëmarrja në vendimarrje, por është heshtja ndaj të gjitha vendimeve që merr Dejona Mihajlaj me Albin Kurtin. Do të bon, ai ka qenë pranues i ranave të të kusorit për secilin deputet të parlamentit dhe posaçërisht për rastin tim, që ma ka thon drejt për drejt, që po vjen kusori po ankohet për angazhimin ton paraqitjen formën e argumentimet e tjera, tjera. Dhe të tjera. Do të heshtja e tij, si kur tjetë faktor vendi mars, nuk mundet kusare mi a përcaktu pozicionin e një njerit rëndësishëm levizit dhe vendosit. Nësë është faktor pra në linjën e njëjtë, më dhëtë në kurti. Heshtja, heshtja, kalkulimet pa, politike, ju e patë dhe sëtë, e lëshën ka rikën e seancës plenare, vetëm pse dikush i ka thonë që nëse shkonë kime pas pasoja, se që kjo është forma e... Kush mundjeta e dikushi? Kurti në përmjet dhe jona Do më nuk nuk ka aty komunikim tjetër. Kurti nëpërmjet Dejona Mihajli i ka thonë se dush me largu këto prej punës, dush me bë kët veprim, dush me bë atë veprim, nuk mund mundesh më marr pjesën kët sa nuk guxon më avon fjalën këti, dush më sabotu mundsinë tjetrit për më fol në parlament. Kombini vetë që kurti nuk është në parlament. Ju nuk po e diskutoni faktin që kombini vetë